Shefja e Uleksit, Aleksandra Papadopula, tha se janë duke diskutuar me qeverinë e Kosovës se çfarë ndihme mund t'i ofrojnë Kosovës pas 14 qershorit. Një gjë është e sigurt se Euleksi është duke u tërhequr gradualisht dhe ne do t'ja dorëzojmë qeverisë së Kosovës atë çfarë jemi duke punuar. Ne do të bashkëpunojmë dhe do ta ndihmojmë Kosovën deri në masën në të cilën na kërkohet. Ministri i Drejtësisë Abelard Tahiri tha se ende nuk ka ndonjë marrëveshje se çfarë do të bëhet pas përfundimit të mandatit të Euleksit në qershor të këtij viti. Tashmë jemi në fazën e konsultimeve, ende nuk kemi arritur në përfundim se cili do të jetë roli pas qershorit kur do të skadoj mandati i Euleksit në Republikën e Kosovës. Mirëpo ne do t'i falenderoj paraprakisht për angazhimin e tyre dhe për vullnetin e tyre që të na ndihmojnë në ngritjen e kapaciteteve të këtij instituti. Pra, shtepra në angazhimin e tyre ka qenë jashtëzakonisht i rëndësishëm për ne si Republikën e Kosovës në funksionalizimin e këtij instituti. Në momentin kur do të kemi një marrëveshje rreth kësaj çështje, ne do t'ju njoftojmë. Këto komente shefja e Euleksit dhe ministri i Drejtësisë i bën gjatë vizitës në Institutin e Mjekësisë Ligjore.